Pastaj çështja tjetër është e njohjes dhe e zbatimit të saj. Dhe kjo përgjithsisht nuk i takon institucioneve shkencore, arsimoreve, po, po jo institucioneve shkencore. Edhe në radhë parë është një detyrë kryesore e institucioneve vendimarrëse, zbatuese, që janë institucionet ekzekutive. Këtu ka një, si thua, një mospërputhje të niveleve të arritura për standardin nga institucionet arsimore dhe shkencore, edhe përpjekjeve që bëhen nga institucionet ekzekutive për ta zbatuar atë. Cilat janë institucionet ekzekutive? Janë shteti në kuptimin e Ministri i Arsimit dhe keni fjalën. Urdhë. Kush është kryesori, Ministri i Arsimit? Ministri i Arsimit natyrisht si pjesë përbërëse e një shteti të tërë. Po, që aktualisht? Aktualisht, domethënë nuk ka ndonjë përpjekje në kuptimin e mirëfill fjalës, një përpjekje që të ndihmojë zbatimin e standardit. Po çfarë më thon? Çfarë përpjekje është duhet të bëj? Për shembull, një nga këto përpjekjet që mund të bëjë është vendosja e redaktorëve në disa institucione që lidhen drejt për drejt me standardin ose institucioneve shtetërore. Për shembull, të vendosë standard, të vendosë redaktor për shembull të gjithë redaksitë e gazetave, të televizionit, të vendosë redaktor. Po janë privat. A mund të imponohet? Po si punon shteti? Domethënë të detyrojë që ata të kenë redaktor. Të kenë redaktor detyrë. Institucionet shtetërore duhet të kenë redaktor që hartojnë dokumente, shkresa të çdo lloji qoftë. Edhe ata duhet të kenë. Unë nuk e di zonja Marseliu, jo, zonja Marseliu flet standard, po kam përshtypjen që ish ministre e fliste dialekt vet. Nuk e di si shkruante, sa di, po për të folur fliste dialekt, më ka bërë shumë përshtypje. Kush? Zonja Kushi. Jo. Gjuhë e folur, nuk do ndalohet asnjëherë. Të folur. Edhe kur je institucion, kreu i ekzekutivit në këtë arsim, nuk ka problem. Jo. Në qoftë se ajo flet në publik, atëherë është e detyruar që ajo të flasë me gjuhën standarde. Po, në bisedimin e lirë, ajo është, edhe kushdo tjetër, është i lirë, si thonë, i lirë që të flasë sa më lirëshëm, dhe të flasë sa më lirëshëm, dhe